Prej njëjave banorët e lagjës Demokracia në Mamuras po mbajnë të blokuar rrugën e lagjën e tyre në shenj proteste për mjetet e tonazhit të rënd që kalojnë aty. Paraditën e kësaj të hënë, me 10 forca policore tentuan të largojnë banorët me forcë për të hapur rrugën, por duket se nuk e dolën. Se ne na kanë bërë me hik nga shtëpia, nga pluri, nga balta, nga zhurma e kamionave, nga fëmijët që i çojmë në shkollë, si nuk kena shans pa i shoqëruar me lënë punën gjithë edhe me ardhmë. Në shëqëru kalamajt për i kamionë. Kjo është një rrugë lagje, ngusht, e vogël që kalamajt e shkollës kalojnë këtu, njerëzit qytetarë, po këta asë nuk zbatojnë, asë i loj regulli qarkullimit rrugorë që kjo nuk e përmanë këto kamionat të nashit nalt me kalu këtu. Tash nuk na, nuk i lomë ma me kalu e se na. Ju nga shem shpijat, po nga ka të rëndit mi, nga ka të rëndit smun, nga ka të rëndit qitha gjonat shpyrt në oret të familjes tonë. Unë kërkuj i dritën të eme me hektralat, rrugën me mlanë këti qitë në shpijt eme. Qërkullimi automjeteve të tonazhit të rënd që shfrytëzojnë inertet në kodrat e qytetit të Mamursit është prej disa vite shqetësim për banorët e kësaj lagjeje.